Ragip Goshi, me gjenerale tjera si në shkresat e nëndës, është fajtorë. Sepse, me datën 21-12-2016, rrethorës 21 minuta në Prishtinë, la gjenmatin e në rrugën Breti Gëc, ka privuar nga jeta, tani të ndjerën Miradije Goshi, si dhe ka tentuar që ka privuar nga jeta të dëmtuarin Gjëvdet Hetemi. Me këtë ka kryu veprën penale vrasë e rënd, është dispozitivi shumë i gjatë, për ato s'po du me marë shumë ko. Me këtë ka kryu veprën penale vrasë e rënd, ka një 179, paragrafi 1, në parë 1.3, 1.4 dhe 1.19 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Po ashtu i pandehuri me datë 26-12-2016, kanë bëjë në pronësi dhe kontrol të pa autorizuar të anëve armën, dhe atë pistoletën Cervena Zastava 50 kalibrit 6.72 mm me numër serik 7-7-9-7-8 provim që Kosova. Me këtë ka kryer veprën penale mbajtja në pronësi kontrol ose shfrytëzim të pa autorizuar të anëve. Prandaj gjykata në bazë të dispozitave ligjore të kodit procedurës penale dhe kodit penal të Republikës së Kosovës të pandehurit Trajkik Gashi i shqipton. Dënim me burgim. Për veprën penale, vrasja e rënd kanini 179 paragrafi 1 nën par 1.3, 1.4 dhe 1.11 kodit procedurës penale, kodit penal, fani, Republikës Kosovës i shqipto dënim me burgim në kozgjate për 24 vite, dënim të cilin dënim të pandirë do të avuaj pas më din nga dita kur akë gjukimit në komën e prirësi dhe për veprën penale në bajtje në prosi ose kontrol të pa autorizuar të arve e dënon me dënim me burgim prej 2 vitesh. Gjykata konform dispozitave ligjore të pandihur Rakit Gashi i shqipton dënim punim prej 25 vite burgim. Koha e kaluar në para burgim ka data 22-12-2016 e tutje, do t'i llogaritet në dënimin e shqiptuar. Shpenzimet e procedurës penale, i pandihur nga kod me shpenzimet e procedurës penale dhe atë 100 euro në për paushallin, në emër të paushallit gjysor, si dhe për fondin e veprimeve, shumë prej 50 eurove dhe gati 15 pas që ky aktgjykim të merr formën e prirë. Të pandihurit Gjëvdet Hetemi për realizimin e kërkesës pasurore juridike udhëzohet në kontest civil. Të pandihurit i vazhdohet paraburgimi deri në përfuqishmëri të këtij aktgjykimi. Kundër këtij aktgjykimi falet e papënaqura kanë të drejtë ankese në afat të 30 ditësh pasi që i njëti t'ju dërzohet në formë të shkruar. Ajo që dua t'ju them gjykata ka gjetë në rastin konkret, ka gjetë rrethona rënduese, për cilat ka qenë dashtë të shqiptohet dënim me burgim përjetshëm, por bazuar në ekspertizën mjekologjore të Institutit të Psikiatrisë, i cili ka theksuar, ka konstatuar se i pandehuri në rastin gjatë kohës kur e ka kryer veprën penale, aftësia e tij mendore ka qenë e zvogëluar, atë duke pas parasysh këtë rrethon, ka shqiptu dënimin si më lartë. Kjo është mendimi i gjykatës, po ka të drejtë ankese, dhe të afatit prej 30 ditësh nga koha kur të njëjtin e marrin në kokë. Ditën e mirë. A mund të marrim një kohë të tjerë? Po. Se ti me në kokë të shkruar me Dhe vesh të për gjëkusen.